Ish-kryetari i Bashkisë së Imarës, Jorgo Goro, ka ankemuar në gjykatën e lartë vendimin për dënimin e tij. Jorgo Goro është liruar nga burgu në 29 gusht 2025. Ai kreu 2 vite e 20 ditë burg në akuzën për shpërdorim detyre. Goro u kallëzua nga Fredi Beleri me pretendimin se i ka dhuruar në vitin 2016 pasuesit të tij të komanduar në krye të bashkisë, Arçile Bollanos, 4263 metra sipërfaqe toke. Goro u dënua pasi përcolli pranë organeve kompetente dokumente të falsifikuara, duke bërë të mundur regjistrimin e një toke bujqësore pronë shtet në favor të Stavri Mihillit në kërkim. Pas kësaj procedure, toka u shit te një shoqëri private me përfaqësues ish deputetin Gaçi. Në total përllogaritet rreth 10.000 metër katror toke tjetërsuar në 2 sipërfaqe të ndryshme për të cilën GKKO vendosi konfiskimin për llogari të shtetit. Gjithashtu, gjykata konfiskoi dhe apartamentin rreth 81 metër katror që ishte në emër të biznesmenit Gentian Sula si pronë e fshehur e ish kryebashkiakut. Goro ka dhe një tjetër dosje penale në ngarkim për tjetërsimin e një toke në Livat të Imarës. Ndërsa tashmë ai ka ankemuar në gjykatën e lartë vendimin për dënimin e tij.